Presidenti Vladimir Putin ka paralajmëruar rusët gjatë fjalimit të tij të përvitshëm përballë parlamentit dhe përballë kombit për një kohë të vështirë, duke folur për dy dhomat në Kremlin. Putin dënoi qeveritë perëndimore pasi i ka akuzuar se kanë ngritur një perde të hekur të përreth Rusisë. Qeveritë perëndimore në përgjigje të rolit të Rusisë në lidhje të Ukrainës dhe rënies së çmimit të naftës kanë goditur rënd Rusinë. Gjatë fjalimit të tij përballë 1000 të pranishmëve, Putin mbrojti aneksimin e Krimes në muajin mars duke deklaruar se shtetasit e këtij gadishulli janë njerëzit tan. Putin këmbgulli se tragjedia në juglindje të Ukrainës ka provuar se politika ruse ka qenë e drejtë, por Moska do të respektojë fshinjësinë dhe vendet vllazërore. Duke dënuar cinizmin sipas tij të perëndimit, ai ka sqaruar se edhe nëse nuk do të kishte një aneksim të Krimes, perëndimi do të kishte gjetur një tjetër pretekst për të vendosur sanksione ndaj Rusisë. Shefi i Kremlinit sqaroi se Rusia nuk do të futet në një garë të shtrenjtë armatimi, për të garantuar sigurinë e saj në mënyrë që askush të mos fitojë dominimin ushtarak. Rusia ka mjaftueshëm fuqi, vullnet dhe kurajo për të mbrojtur vendin, ka deklaruar Putin. Në lidhje me ekonominë, Putin deklaroi se Rusia do të jetë e hapur për botën, investimet e huaja dhe projekte të përbashkëta. Sipas tij, sanksionet duhet të shihen si një stimul. Fjalimi i tij vjen vetëm pak çaste pasi qeveria ka paralajmëruar se Rusia po rrezikon recension vitin ardhshëm. Sanksionet perëndimore për rolin e Rusisë në lindjet e Ukrainës dhe rënien e çmimit të naftës duket se kanë goditur fort Kremlinin. Ditën e hënë rubla ka shënuar rënien e saj më të madhe që nga viti 1998. Moneda ruse ka rënë me rreth 9% kundrejt dollarit amerikan pas ndërhyrjeve të dyshimta të Bankës Qendrore.